E ftuara e fundit për sonte është një vajzë e biznesit, një vajzë shumë e talentuar, kam knajtësin të aftoj, është dhe mikesha ime, Elona Balaj. Elona! Është një knajtësi e jashtë zakonshme që ti pasi bërë make-upin tim mire-mire, erdhe këtu e ftuar, shumë faleminderit, Elona. Knajtësi është një. Në Ajda Sholona, ti ke filluar punën tënde dhe mund të quesh bizneswoman që në moshën gati 15 vjeç. Eksperiencat e para tuaj kanë qenë në parukeri apo sallone të tjera. Po. Më trego pak si lindi ky pasion. Me thënë drejtën, shumë papritur. Domethënë thjesht isha një vajzë adoleshente, e apasionuar mbas make-upit. Gjithmonë lija orë të partë mësimit për të bërë make-upin tim. Okej. Dhe këshu, du më thënë, e kam pas shumë pasion, gjithmonë gjërat e mamit asë njëherë nuk ishi në vëndin e, sa herë që mamit dëndin e gjë, unë i kësha marrë me vete, dhe këshu. Këshu filloj, du më thënë, si eksperiencë.